Doli rëdh kufirit Ukrajinas me Polonin dhe Bielorusin. Me këtë vizit pranvia vendarëse të shtetit, presidenti Ukrajinas Volodymyr Zelenski deshi të demonstroj se integriteti territorial është një përkushtim i pathyeshëm për vendin e tij. Këtu ai foli me rojet kufitare të cilat e informuan për teknologjitë avancuara që po i përdorin për të mbrojtur kufit e vendit. Për këtë angazhim e përpjekje, kreu i vendit u ndau medalje gardianëve. Jeni njerëz heroik dhe të fortë dhe para së gjithash dua t'ju falenderoj të dashur rojet tona kufitare. Faleminderit për mbrojtjen e shtetit tonë në Bakhmut. E di sa të fortë keni qëndruar atje. Të udhtim Zelenski e bëri kur tashmë në Kiev mbritje dhe sistemi më i avancuar amerikan i mbrojtjes ajrore Patriot. Këto sisteme janë dërguar nga Gjermania dhe pritet të ndihmojnë Kievet që të mbrohet nga sulmet e vazhdueshme me raketa nga Rusia. Berlini, i cili tashmë e konfirmoi këtë, tha se po angazhohet edhe për dërgimet e radhës. Ministri i Mbrojtjes ka punuar shumë në javët e fundit në mënyrë që sistemi i dytë i RES të mund të mbërrin ashtu siç ka mbërritur Patriotët që ne së bashku si evropian të mund të dorëzonin municionet. Gjermania vitin e kaluar premtoi 4 sisteme të mbrojtjes ajrore i RES dhe i pari mbriti në Ukrainë muaj më parë.